Zonja dhe zotri, mirë se vini në një galeri super speciale. Kryerabini i Shqipërisë dhe i Kosovës është sot në studio me ne, zoti Joel Kaplan. Ibrami Shqiptar, Erev Tov Albania, Gjizhua Shqiptar, Lehaim Albania. Presupozoj që këto janë përshëndetje në gjuhën ebraisht, apo jo? Besa dhe shalom la jehudim, bechol haolam. Besa dhe shalom. Besa and shalom. This is the both main thing of Albania and Israel. Lidhja kryesore midis Izraelit dhe shqiptarëve, midis shqiptarëve dhe hebrejve. Ah, do të them, siç kemi ne besën, ju keni shalomin. Të dyja bash. Combine. Kryerabini dashurmiq është me vërtet një personazh shumë interesant dhe ne për herë të parë kemi të ftuar një përfaqësues të judaizmit në Shqipëri, siç është zoti Kaplan, i cili ka me vërtet një jetë shumë interesante. Çfarë do të thotë ti jesh kryerabin i Shqipërisë dhe i Kosovës? Me një fjali. Coming to Albania is maybe the most important të qenurit në Shqipëri është, le ta themi, çështja dhe pjesa më e rëndësishme e jetës time. Jam këtu prej 10 vitesh. Obligation dhe ndjeva si detyrim ndaj kombit shqiptar to give back për t'i kthyer shqiptarve si kom to the Jewish atë çka ata kanë bërë për kombin ebre gjatë holokaustit, për mbrojtjen e tyre, për pritjen e tyre në shtëpitë e tyre, dhe kjo është besa. Kjo është arsyeja për të cilën unë i ndiej detyrim ndaj Shqipërisë, ndaj shqiptarve, dhe unë besoj se Shqipëria duhet të jetë në një vend tepër të lartësuar në të gjithë botën, jo vetëm në Europë, por në të gjithë botën. Thank you për fjalët e mrekullueshme. Je në vendin e duhur. Ju premtova galeri speciale dhe duhet me të vërtet shumë speciale. Toda raba. Shumë falinderit. Toda raba. Toda raba. Se po mësojmë edhe çik gjuhën e popullit izraelit sot. Jemi në galerinë veçanë dashurmish, ne falenderojmë një nga partnerët bashkëpunëtorët tonë, që është Sante Plus, spitali më modern që kemi në Shqipëri. Kështu që ju e dini, jo vetëm për çështje estetike, por edhe për shërbime të tjera, atje gjeni gjuhën më të fundit të shkencës së mjekësisë. Kthehemi me mikun ton në galerinë e veçantë që kemi përgatitur për sot. Si e ke gjetur ti Rabin, ne themi me ti tani, ose si keni gjetur ju zoti Kaplan, këtë bashkëtes fetare në Shqipëri, sa e veçantë është kjo në krahasim me vende tjera të botës? So I think that Albania is one of the places in the world në botë that që respekton all the religion. Të gjitha religjionet, të gjitha besimet. Even the Jews in Albania these days. Po ashtu edhe hebrejt që sot janë në Shqipëri janë të respektuar. But now mainly people that come from outside. Po ashtu si njerëzit që vijnë nga jashtë për turizëm, biznes. Embassies. They come to serve Albania. Ambasadat. We feel ne ndjehim as a very welcomed community. Komunitetin shqiptar si një komunitet shumë mikpritës. Ne kemi një sinagogë në Sauk në Tiranë. Kemi Toran aty. Çfarë është Tora? Çfarë është Tora? Botis Torar. Tora is the main book. Tora është libri kryesor, më rëndësishëm i jetës së hebrejve. A si Bibla dhe si Kurani? Yes. A, kjo quhet Tora. And we have this goes on the Torah. Kjo vendoset mbi Tora. Make it very nice. Aha. Vendoset në mënyrë të përcaktuar. Dhe kur jemi në sinagogë ne bëjmë një lloj zhurme të bukur, tinguj, dhe krijohet një ndjenjë respekti. Beautiful. Shumë bukur. And even in Albania having a Torah. Madje edhe në Shqipëri ne kemi një Torah. Wow, this is number one. Kjo është even prime minister rëndësishme. Madje edhe kryeministri i Shqipërisë ishte në sinagogë për festën e Torah. Çfarë janë këto sendet e tjera që me sa duket lidhen me sinagogën? This is as the Torah.
The Torah is written from this part. Tora shkruhet në këtë formë, në këtë pjesë. This is a writing in hands. Është me shkrim dore. Po. And this we read in the holiday of Purim 2 days ago. Po, kjo lexohet edhe gjatë festës Purimit. Ishte festa e Purimit në këto 2 ditë. Hapet në këtë mënyrë. This is very holy, very është shumë e shenjtë. Si lexohet kjo? Si lexohet kjo? I read like this. Ha. Vayehi bimei Achashverosh, Ruach Achashverosh, Hamolech mehodu ve'ad kush, Sheva, Vesimu ha-medina. It meaning, in the days of Achashverosh, the king that was years ago, he was the king and 27 countries. I dedikohemi historisht. Lezo dhe pak tu, qa është tu? It says, Bayamim ahem, in that days, Mordechai was like a rabbi of the Jews, was Mordechai. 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 And he was sitting in the... Ashtë mënyrë asë si këndohet. Rrit me muzikë, rrit si lezon ti. Bayamim ahem, Mordechai yoshev, Beshar ha-melech katzav, Biktan v'teresh. Beautiful. Mrekulli. Shumë muzikalitet interesant. Everything is nice. Super. I can... Malim, le të regullojmë këtë. Më të regu pak sendet e tjera që janë? Oh, this, okay. This is the talit. Qa është taliti? Kjo është talit, është shal. This we wear. I veçant të cilin ne veshim kur e vendosim kur lutemi. Kemi një mënyrë të caktuar si e vendosim. Mund të vësh pak? Should I put it on myself? Yes. Yes, okay. Yes, sure. It goes like this. Po, vendoset në këtë mënyrë. Goes like this. And we put it. Everyone puts it in the prayer. Secili kur fillon procesi i lutjes e vendos shallin në këtë formë, në këtë mënyrë. This is the custom we put. Kjo është një traditë të cilën kur luteni. Kjo është traditë të cilën e përdorim gjatë gjithë lutjes, sepse çdo burr hyn në sinagogë dhe vendos këtë shall në këtë mënyrë. Ai then we pray to God. And so, dhe kështu ne i lutemi Zotit. Yehi ratzon milfanecha, Adonai Eloheinu, Elohei Avoteinu. Sheibane beita migdash meir, but this is the way super, we super. Pray. So, our prayer is very, very happy. Po kjo që shof una, te ka i murin Izrael që shofin me në televizor që fusin letra, që bëjnë gjithë mund këshu ata, qa është ajo gjëje që bëjnë këshu? Yes. Qa është kjo? So, yes, in the Western world we pray like this. Why? Murin e lutjeve, ne lutemi kështu në këtë mënyrë. Shpirti, fryma, shpirti ynë, është një si qiri, si një qiri që drita e të cilit lëviz. Dhe shpirti ynë është duke lëvizur, është duke drejtë Zotit. Ne jemi të gjatë, është të gjallë, është jeta ebraike është shumë e gjallë dhe shumë e lumtur. Galeri e veçantë, si që o premtova, deri tani po rezulton. Çfarë ai sendi atë mbaj atë? Çfarë ai sendi atje? So this is the menorah. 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 This we light. Aty futen qiri si për? Yes, we put candles. A candles. Vendosim qirin. Yes. And as you know, Mama Teresa. Dhe ashtu si kur ju me dini, Nën Tereza, kemi pasur një menorat të madhe në sheshin Nën Tereza gjatë kohës festivalit të dritave. Po. This is the Jewish symbol. Ky është simboli ebrajve, i popullit ebrajve. This is the shofar. Ky është shofari. Shofar, we blow it in the first day of the year. Shofari, ne i bjem në ditën e parë të vitit ebrajik. Po. Dhe bëjmë në këtë mënyrë. This brings
for the Jewish people, për hebrejt sjell shpresë. When Mashiach comes, kur Mesia vjen, he will stand at Jerusalem. Ai do të ulet në Jeruzalem. And he will blow the shofar. Ai do të bjer shofarit. Dhe të gjithë hebrejt nga e gjithë bota do ta dëgjojnë. Dhe ata do të kthehen në Jerusalem. Wow. This is kjo është e vështirë për mua. Po kjo është kështu, bridashi duhet jetë. Yes. Not like this, it's like this. Like this. Yeah, bravo. Ah, like this, bravo. Like this. Yes, bravo. Super. Rubini ka dhe një jetë personale, shumë interesante. Ne do shohim nëpërmjet disa fotografi, tani futemi në galeri për të kuptuar pak më shumë për jetën tuaj. E nisi me një fotografi ku janë prindrit dhe fëmijët. Familja e bukur e një profesor të judaizmit, siç jeni ju. My parents is your father, huh? My father, pa, and my mother. Dhe nona ime. My father prindrit was born in New York. Baba im u lind në New York. He wasn't orthodox. Nuk ishte ortodox. My mother was born in Long Beach, California. Nana ime u lind në Kaliforni. In the 60s. Në vitet 60. And then they tried, they started to ask questions. Dhe ata filluan të ndërtojnë pyetje rreth jetës. And then they find God. Dhe pastaj ata gjetën Zotin. And they find the meaning of the life. Dhe gjetën kuptimin e jetës. And then they met in New York. Dhe ata janë takuar në New York. And they created our beautiful family. Dhe ata krijuan familjen tonë të bukur. My family is in the whole world. Familja ime është në gjithë botën. Kam një motër në Vjenë. I have a brother in Miami. Kam një vëlla në Miami. Florida. I have a brother. Kam një vëlla në Izrael. And we are spread it. Saf vezë dhe motra jeni ju. We are 10 total. Jemi 10 fëmijë. 2 sisters. 2 motra. And 8 boys. Dhe 8 vëllezër. Po rabin vetëm ti e bën rabin. I'm. Apo keni vëlla ose motra apo motra si quhen? Brothers of you, Rabbi. My two brothers as well are rabbis. Dy vlezër të mi janë po ashtu rabi, njëri në Miami në Amerikë dhe tjetri në Izrael. Po sidoqoftë, prindrit e tu janë me origjinë nga Izraeli. They moved to Israel. Ata shkuan në Izrael. And then they moved back to the States. Dhe pastaj ata shkuan përsëri në Shtetet e Bashkuara. Po sikur e kuptoni dhe shikoni, hebrejt dhe jeta e tyre dhe jeta e familjeve hebreje është jeta e familjeve hebreje të mëdha, sepse ne duam jetën dhe kemi familje të mëdha, i duam njerëzit lumturinë. Kur ti hyn në një shtëpi hebrejsh, ti ndjehesh i lumtur aty dhe gjen lumturi, sepse ne i duam njerëzit dhe duam jetën. Ne kemi dëgjoj, kjo nuk diskutohet, kemi edhe kalojmë direkt në një fotografi që ti je me gjyshin dhe me gjyshen. Kanë një kuptim veçantë të fotografi? Okay. Yes. Ky është gjyshi. Big, big meaning. I'm starting to get... Ka një kuptim shumë të madhë për mua. Emotion. Ndjehem emocional tani. My great grandfather Shabtai. Sepse gjyshi i madhë. He came from Romania. Erdhi nga Romania. The whole community there got destroyed. Sepse i gjithë komuniteti aty u shkatërua. And he came... Dhe i erdi në Kaliforni. Qar vitesh, qar vitesh? What years, in which years? Në vitet... Para viteve 1930. Para sekënduar, para luftës dytë. Before, yes. And he built a nice family. Dhe i ndërtoj një familje të bukur, të këndshme. Nëna ime. My father and my mother. Nëna ime vajza e ti. Dhe ishte një njëri shumë i dashur. Dhe një besimtar. Besimtar shumë i madh në Zot. Po gjyshja? Gjyshja ime. Her name is Cyril. Emri saj është Cyril. She was in Florida. Ajo ishte në Florida. She is the mother of my father. Nëna e babait. And I called one of my daughters on her name. Një prej vajzave të mia mban emrin e saj. My number 8. Okay. Numri im 8. she's
she, my my daughter, I called her, I got my daughter in my birthday as a present. Vajza ime u lindë ditën e lindjes time, ishte si një dhuratë, dhe unë i vendosa emrin e nënës. Grandmother. And always, I remember as a kid in Israel, unë e kujtoj si fëmijë në Izrael. She used to send us packages. Na dërgonte dhurata. Pako me roba, sepse jo ishte në Shtetet e Bashkuara, ne ishim në Izrael, në Veri Izrael. I have big, big honor to have her as my grandmother. Është një nderi ma për mua që të jem një pisaj dhe ajo të jetë gjyshja ime. Super. Po familia jote ka qenë kryesisht në Amerikë? I was born in the States. Unë linda në Shtetet e Bashkuara. But most of my child years. Po fëmijëria ime ishte shumicën e kohës në Izrael, në Izraelin e Veriut, në qytetin Sfat. Sfat is a very spiritual town. Sfat është një qytet shumë shpirtëror, si Gjirokastra. Everything is very, very, you know, Kabbalah. Gjithçka është si Kabbala is the spiritual si Kabbala, si pjesa shpirtërore e Torahs është Kabbala. Dhe ju kur ecni në ato rrugët e vogla të qytetit, ndjeni shumë pranë Zotit. Aty unë jam rritur. Si kujton familjen tënde në përgjithësi? I remember my child life. Më kujtohet jeta ime si fëmijë, si një fëmijë shumë i lumtur. A lot of music. Me shumë muzikë. This as you see. Ashtu siç ju e shihni. I was very involved at home. Isha shumë. I was always washing the dishes. Isha shumë i zënë me shtëpinë, me gjithçka. I was very responsible. Isha shumë i përgjegjshëm sepse ishim shumë fëmijë 10. Shtëpia ime nuk ishte shtëpi e pasur, por prindrit e mi bënin gjithçka që ne të kishim gjithçka që kishim nevojë. Po e kam ndjerë, sidomos në ditën e Shabatit, ditës së 7, kur ne jemi mbledhur si fëmijë, si familje, unë ndjeja shumë përgjegjësi për të vendosur gjithçka, të organizuar në vendin e vet, për të pastruar shtëpinë, për të vendosur lulet. Po, kjo është ajo që ne quajmë përgjegjësi. Sidoqoftë, ti ke si rabin ke pasur një hero ose një drejtues shpirtëror që duhet të jetë ky këtu që shohim ne në foton të moment. Më shpjego pak më shumë për kë bëhet fjalë. This is the Rebbe. Rebbe Schneerson. He came from Russia. Erdhi nga Rusia, nga Ukraina. And he came to New York. Erdhi në New York. And he said New York is not different. Dhe tha se New Yorku nuk është i ndryshëm. We should have the same atmosphere of life. Duhet të kemi të njëjtën atmosferë jetë. Ashtu siç e kemi pasur në Rusi. Ai e krijoi rabbis all over the world. Të lojë rabina atyre, për te i botës, rotull botës, në Taiwan, në Kinë, në Japoninë, në Marokë, në Spajnë. Rotull gjithë punë botës. Aji është një, ma thujë dhe njërë emrin si qëtë aji? Si ka emrin? Rabbi Menachem Mendel Schneerson. Mera? Rabi Menachem Mendel Schneerson. Po ky në hierarkinë e rabinëve është në niveli më i lartë. Highest rabbi in the world. Ah. Është rangu më i lartë. Siç është Papa Francesku për katolikët. Yes. Ah, okay. Rebbe. Ah, okay. Rebbe. Everyone say Rebbe, we know. This is the Rebbe. Okay, chart. And the previous picture. Ashtu si e pat në foton e parë, unë kam pas marrë prej ti një bekim privat, personal. A i jepte shpërndante dolar para. A i thoshte, mereni këtë dolar prej meje dhe jepja një personi të varfër, një njeriu të varfër. Dhe a i e bekonte këtë, ishte bekim
Shko dhe bëj mirë. Shko dhe bëj mirë në botë. Unë këtu jam 15 vjeç e vogël. Këtu jeni në New York. In New York. Yes, yes. Po kur e morë vendimin ti që këtu ishe pjekur në mendjen tënde kjo ideja që ti kur të rritesh do ishe një rabin? Pak a shumë? I think I got the decision. Mendoj që e kam marr vendimin në këtë takim, pikërisht në këtë takim kur e kam takuar Reben për herë të parë. As you see, dhe ashtu siç e shikoni në libër. I didn't leave the books for one second. Unë nuk e lash më librin për asnjë sekondë të vetme, u dedikova. I was crazy to study. Isha i dhënë mbas studimit. And to study. Çfarë? Studimit dhe studimit. Çfarë studioje? Exactly. Tora. Ah, Tora. Kjo për shembull, kjo që je duke parë që Tora. Tora is very very deep. Tora është shumë e thellë në kuptim. Tora never ends. Tora kur nuk përfundon. Mësimi numër 1 i Torës, mësimi numër 1. The creation of the world. Krijimi, krijimi zanat krijimi, si Zoti e ka krijuar botën. Six days. Në 6 ditë dhe ditën e 7 është Shabati, është dita që ne nuk bëjmë asnjë gjë, pushojmë, i shërbejmë Zotit dhe kohën e kalojmë me familjen. Kjo është e diela, që i bje tjetë e diela. Saturday. Saturday është Shabat. Shabat. Do me thënë e shtuna, dje e kështë Shabatin. Po leksioni nëmër 2? I will go back to the first lesson. The first lesson tells us. Më lejoni të kaloj tek mësimi i parë. Mësimi i parë na tregon, na mëson ne se kur unë jam në botë, kur unë shoh një qenie njerëzore, unë shoh duart e Zotit, krijimin. Kur unë shoh unë shoh mrekullinë e Zotit në jetë. And this comes together with the second lesson. Dhe kjo vjen me mësimin e dytë së bashku, mësimi i dytë është që kombi ebre ka qenë në Egjipt si sklever dhe Zoti na ndihmoi ne dhe na solli përsëri jashtë Egjiptit dhe na dha Toran në malin e Sinait. You should serve me and you should be good people. Ndaj ne i shërbemi Zotit dhe duhet të jemi njerëz të mirë. Të bëjmë mirë për njerëzit. Super. So as you see this is me as a child with Ky jam unë si fëmijë. Kalojmë pak me një shpresë të madhe. Kalojmë pak rabin tek familja juaj që keni sot, familja juaj sot. Ju keni sa fëmijë? Ky është dasma. Ky është dasma. How many you should guess how many? Maybe one, maybe two. Jo, unë e di. Mundeshta kuptosh. Levon, Levon. I have two fingers. Yes. Two fingers. This is my kids. 11 ka kuptimin 11 dukesh. E falenderoj Zotin që i kam 11. Këti ke 11 fëmijë me të njëjtën grua. The same wife. Ue. Po kam 11. Po sa vjeç je ti? Sa vjeç je ti, Rabi? I'm 45. Po. I got married 22. Aha. 45. 25 jam martuar erët. Si kur e pat në foton e parë, është kur u martuam në Jerusalem. Dhe faleminderit fryteve të jetës tonë dhe gruas time. Kjo është dhurata më e madhe që Zoti mund t'i jap njeriu. Më i madhi i fëmijëve, Jakovi, është në ushtri, në shërbim, po. And he will be soon dhe shumë shpejt ai do të jetë në një tjetër program mësimor. To go higher. Për të zonja është ajo me fustanin boqedhe, mos gaboj. Yes. Si quhet zonja? Si quhet? Roots. Roots. Edhe ajo në Amerikë ke njoftur, ku jeni njoftur? No, I met her in Jerusalem. Në Jerusalem. E kam takuar Rutin në Jerusalem. And I got the present of the life. You have the photo here better. Dhe ishte dhuratë e jetës për mua. Na kthe edhe një herë ke foto me fëmijët, lutem. Po. Root is the present of God.
Ruth është dhuratë e Zotit për mua. Tani ti do të thuash mua 11 emrat e fëmijëve. I pari, më i malli, si quhet? I don't remember. Ah. Nuk kujtohet. Please. No. Please. Okay. D'accord. Jakov. Rosi. Shalhevet. Number 3, Shalhevet. Number 4, Or. Or Rahim. Stop. We have Or here. Yes. Or. Yes. Hello, Or. Hello, shalom lekulam. Ni me otsa me akhliot kan, be Albania. So this is Or Rahim. Or Rahim means the light of life. Po ti... Or do të thotë, drita jetës, kjo është kuptimi i emrit të djalit. And then we have Chaya Mushka. I pesti. Yes. Po? Then number 6 is my special kid. E gjashti është fëmija ime i veçantë. He was born very sick in his heart. Ishte jo mirë me zemrën. Dhe kishte probleme me shëndetin. Është fëmija ime i veçantë. Israel. Emri i tij është Israel. He's very funny. Është shumë i këndshëm. Very clever. Shumë i zgjuar. He doesn't speak. Por nuk flet. But we he sings. And we see miracle with him every day. Dhe ne shohim rekulli nga ai. Çdo ditë është 12 vjeç tani. Thank God he's alive. Dhe faleminderit Zotit është në jetë dhe është me ne. Ne shqiptarët kur shohim kështu rekulli themi mashallah. Kështu që Besa Shalom. Besa Shalom. Edhe mashallah e vlen këtu. Yes. Vazdojmë pastaj me fëmijët e tjerë si quhen? Bravo, yes. After them, after him is Menachem Mendel. Menachem? And the name of the Rebbe. Është i ka vendosur emrin e Rebes. Po. After him is Cyril. Cyril. The pastor Cyril. Name of my grandmother. Emri i Gjushës. After him is Mordechai. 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 Mordechai është emri për shumë. Yes, and the name of my rabbi in Jerusalem. Është emri rabbit në Jerusalem. After him is Yosef. Is Yosef. Pastaj Yosef. Yosef. But and the baby is the mi vogli baby është Shalom, paqja. Po 11 është një numër që ka një kuptim apo është rastësi? It happened. Është ndodhi rastësisht. Mund të kesh the power. And it mainly depends on Ruth. Okay. Kjo varet nga Ruthi tani. Super family. Bravo, të lumt. But you will walk into the home. Ju jeni në shtëpi. And we spend time also in Albania. Dhe ne kalojmë shumë kohë edhe në Shqipëri, sepse jemi këtu për pushime, e gjithë familja vim këtu për në Shqipëri. Në kufi kur jemi, ata më pyesin nëse është një grup turistik ose një familje. Po mirë, na. When next time when they will come here, erës tjetër që ne do të jemi këtu, ju duhet të vini. Stop. Premtimi është ky që kur ti të vish këtu me gjithë familje, ju do vini një herë të na vizitoni këtu në televizion të gjithë bashk. Premtim? Yes. Okay. Yes. Okay. But when they come, you will see them dance. Kur ju të vini do të shikoni se ne vallëzojmë. We a happy home. Jemi një shtëpi e lumtur, një shtëpi që kërcejmë, vallëzojmë gjithçka shumë aktive. Duket ai që. Ashtu si kur ju e shihni. Full of love. Jemi plot dashuri. Super. S'keni hallë fare në jetë. Keni një hallë në shtëpi? Well, life is life. Jeta është jetë. Jeta është jetë. When they will come to my home, po kur shqetësime kemi, le të themi edhe në mendime dhe në gjithçka u them. Zot jam në duart tuaja. Give me Besa and give me Shalom. Më jep bes, pra mbështetem tek ti dhe më jep paqe. Më jep mbrojtje. Rabin, të falenderojmë për këtë bisedë kaq speciale. Na sode na na. Daraba. To you. Ah, to daraba. Okay. Na sode një element të një kulture tjetër, që për hir të vërtetës më shumë e shohim, e njohim nga filmat sesa nga realiteti. Na bëre kurioz të shohim edhe çka ka tora. Ka tora në Shqip? Është në Shqip tora? Është e përkthyer ka tora në Shqip?
translate it into Not yet. Aha, por do ket. I'm working on it. Un po punoj për këtë. We have it in Italian. E kemi në italisht. Po italian është yes. Për shqiptar italian is good, sepse ne dimë edhe anglisht dhe italisht. Brezim italisht më mirë. Do jetë edhe në Shqip. Sa ebrej ka Shqipëria sot? Edhe Kosova, pak a shumë? Well, I think it's about 150, 200. Aha. Mund të jenë 250, disa prej tyre janë lokal. Some of them come from disa prej tjerëve kanë ardhur nga jashtë. Unë besoj having in Albania a synagogue, që të pasurit e një sinagoge në Shqipëri, sjell edhe atë që ne kemi, quajmë ushqimi kosher i pastër. E bën, kjo e bën edhe Shqipërinë të madhe. Përsëris një qendër për Make Albania Great Again, më duk si ajo e Trumpit, Make America Great. Albania. Albania Great, okay, jemi të ketë. Rabin, të falenderoj nga zemra. Thank you so much. Ne jemi një vënd, si që she, i hapur, ti e ke kuptuar si jemi në Shqiptarët, kështu që ka vënd për çdo mendim dhe ide. And this? As you see, this is a kippa. Dhe sikur ju e shikoni, kjo është kipa ose kapa. Yes. Që vendoset po ashtu. Oh, this is, now super. We could sing Havana Gila together. Havana Gila. Dhe tani ne mund të këndojmë këtë lloj këngë tonë. Havana Gila. E cila është për... Falenderojmë Robinin Karabinin, Kaplan, dashëmi që kishim sot në emision dhe... And this helps me to study. Ky libër më ndihmon mua që unë të mësoj shqip. Është një libër shqip hebraisht. Super. This is very good. Hebraishtja në udhtim. Këtë libër e ka bërë Dash Frashri, që është dhe bashkëpunëtori jon. Kështu që ja ku e kemi edhe një ndihmës shtes. Kështu që për gjitha këto, ma lë edhe këtë dhuratë. Yes. Do më hapësh? Yes, sure. This is for you. Thank you. This is for you. Të falenderoj sërish. Të uroj suksese familjes. Familje të lumtur si kjo që keni dhe që jemi radhë tjetër. Të daraba, and now my family is bigger because I have you and I have all of us. Familja ime është e madhe sepse unë përveç familjes time ju kam ju dhe kam. Ishim në një galeri speciale, dashur miq, bas pak publicitet që ndroni me të djetër.